Ishte ulur pran më të vegjëlve dhe po u lexonte porralla si asnjëherë më parë. Ishte një ambient më ndryshe nga të tjerët, por që për të ishte me shumë emocion. Regjisorja Burbuqe Berisha kishte mbledhur fëmijët e sos fshatit në Prishtinë, të cilët ishin shumë të entuziazmuar derisa dëgjonin porrallat e saj. Ajo merr mendja sa shumë ka kajt mamadhin, do më thunë te për ka kajt kure ka kuptu që ka ndodhë me kecat e ti. Për regjisorën Burbuqe Berisha është hera e parë që merr pjesë në një aktivitet të tillë. Këtë ftesë ajo e kishte pranuar me shumë dëshirë. Shumë mirë, do të thonë është kënaqësi e veçantë sepse na regjisorë zakonisht i mësojmë të tjerë me lexu ose ju tregojmë çu duhet me lexu, asnjëherë s'flasim ose s'lexojmë më përpara para të tjerëve. Një kënaqësi e veçantë, sidomos kur është asnjë rekomendu dy herë, kur është kur janë në pyetje fëmijët. Edhe sidomos, do më thonë, vëllezërit Grin, janë pi autorve që unë i adhuroj, jemi rritë me këto pralla, do më thonë, edhe kemi po të filmume dhe në teatr dhe gjithkun, në kështu që e kom pritë me shumë knasi. Për mu, për sas fshat, me studenta kemi po disa tentativa me punu dhe gjithmonë jam e gatshme me qenë, është e para herë që po vi kështu zyrtarisht, se ma herët kom qenë, do me thonë, e me dugagjinin, blim ratë shpesh i blim dugagjin, po aktiviteti parë është që po organizohet me dugagjinin, ose po bashkëpuna i kështu zyrtaresht. Lexojmë në Sos Fshat është një aktivitet i ri i cili po organizohet nga shtëpia botuese dhe libraria Dukagjini. Elion Kolçaku nga shtëpia botuese ka thënë se ky aktivitet do të jetë i përmuajshëm, në të cilin do të marrin pjesë personazhe të njohura. Po, ky është aktiviteti pa lexojmë në Sos Fshat, që organizohet nga shtëpia botuese dhe libraria Dukagjini. Është aktiviteti unë i parë dhe ka për qëllim ky që të promovoj leximin të fëmijës përmes personazheve publik dhe pikërisht kemi zgjedhur Sos Fshatin që të fillojmë këtu aktivitetin dhe që do jetë i përmuajshëm. Filluam me zonjën Burbuqe Berisha, që është regjisore e mirë njohur, dhe do të kemi për çdo muaj personazhe të tjerë publik që do lexojmë fëmijëve në Sos Fshat. Pra është një bashkëpunim me Sos Fshatrat që kemi bërë ka si të lexojmë dhe promovojmë leximin pikërisht te këta fëmijë këtu. Ky do të jetë një projekt afatgjatë, do e vazhdojmë për shkak se qëllimi ky që është të promovojmë leximin te fëmijët, edhe është tejet i rëndësishëm për ne që të thellojmë edhe mendimin kritik te këta fëmijë dhe ta nxisim dashurinë për leximin, meqenëse janë fëmijë të klasave të para, dyta, të treta, kur atëherë fillon domethënë dashuria për leximin dhe fillojmë fëmijët që të lexojmë. Mirë, po patjetër do kemi edhe aktivitete të tjera edhe me adoleshentët edhe me moshat të tjera në Sos Fshat që të lexojmë edhe atyre ose të bashkëbisedojmë, bëjmë një tip klubi libri, po ky do jetë një aktivitet i përmuajshëm në Sos Fshat. Ky aktivitet do të mbahet çdo muaj në hapësirat e Sos Fshatit në Prishtinë, qëllimi i të cilit është që këta fëmijë të jenë më afër librit, përveç që do të jetë edhe aktivitet zbavitës. Ora Bytyqi, drejtoreshe Sos Fshatit në Prishtinë, ka thënë se është shumë e lumtur që do ta kenë këtë organizim në objektet e tyre. Në fakt, ne kemi bashkëpunim të kahmotshëm me Dukagjinin, po që një aktivitet i tillë po fillon për herë të parë. Edhe po vjen shumë mirë që po fillon te ne, e ku ma mirë se me fillu me Buqën, që e kemi mike të Sos Fshatit. Ne në Sos Fshat sigurisht që promovojmë librin, leximin e librit, edhe ku ma mirë se sa me promovu me shtëpin botuese Dukagjini me fillu këtë aktivitet. Për ndryshe në Sos Fshat ne kemi edhe grupin e lexuesve, edhe kjo do të ndihmoj sigurisht që ky grup edhe të rritet edhe të forcohet edhe më shumë. Të donte të shkonte në qytet, një ditë duhet të shkonte. Pralla të cilat po i lexonte regjisorja Burbuqe, këta fëmijë bënte shumë kurështar dhe në të njëjtën kohë shumë entuziasta dëgjonin.